Kom motrën në Itali, banon Milano, ku kam qenë, majo një plak, ba thonë, a i kemi shpageta si simbol italian, a i. Vedhëm ka pas me në krya, kjo ka qenë moti, plak italian, tha i kemi si simbol, tha i shpageta, tha i duhet mi përpunu mire, mi bo, tha ju i hani, tha kështu të ngrinin, dhe na i përdojnë vete, tha kush në angutin shpageta, tha na i dhënohëm shumë, dhe ja e plaka në moti, ka kjo punë. Aty pjesë e më ka metë, mu ka anglatisë në kry që, ideja ke vetë për kështu spontane, ina me dyqan me ble ushqim, ajo motra ble ushqim se jam të mota më zafir këtu. Edhe ajo ble ushqim tash më vynë edhe pa qesh shpageta, shka për të vynë, tha kom shpageta, tash jo e më vynë për sot. E i ku majtë ato shpageta 3 orë, se i provokojsh e italian të ato nuk reagun, ku erdhe i momenti ku i provokova ata, atëhera ta reagun në ullën dërgu, thash tash, tash, jakur, edhe ndodhe e momenti. Mirë, ajo, kjo është sporti, tamon, jo mu përleo, shtar tifozat dhe mës veti, jo, si po, në fund të ullë me pim ka i birë me italion bashkë, pa di, kajtë në regull, bilë një unë, a i tha unë, jam marë bresh, a i njërë që aty të pafsi të rashtë, që të shëshqie, aty në kamerë. Ishte fantazia, jo, jo mu preke, më marë kry, mu përleo, asë anë a ishë, spontane dhe ish përfundoi shumë mirë. Kështu që italianët më ka thirrë ajo Corriere della Sport, ja si kemi foli, ku më jap një intervistë sot. E ka në rregull, a di, ka në rregull.